Do të lidhem sot me Palekaj, nën kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, që më bashkangjitet nga Prishtina, dhe Seladin Xhezairi, analist i cili më bashkangjitet nga Shkupi. Zoti Lekaj, zoti Xhezairi, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Përshëndetje, Linda. Faleminderit për ftesë. Atëherë, zoti Lekaj, do ta filloj me ju për Kosovën. Raporti i progresit specifikon në mënyrë direkte për Kosovën që duhet të fillojnë procedurat për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ndërkohë, kryetari juaj, ish kryeministri zoti Aradinaj, ka bërë një ofertë që është interesante dhe ajo që dua të diskutojmë bashkë është se sa është e realizueshme. Pra, Kosova të themeloj asociacionin dhe në këmbim të bëhet antare e NATO-s, që nuk kupton njëherë të bëhet antare e partneritetit për paqe. E keni parë dhe ju kështu progres raportin, apo raportin e përparimit të Kosovës? Po, sa i përket progres raportit, apo raportin e Komisionit Evropian për Kosovën, ne ende nuk e kemi pa dhe nuk e kemi lexuar, por në ditët në vijim do të kuptojmë që cilat janë vrejtjet, cilat janë përparimet, dhe atërë dhe dalmi me një deklarat edhe si subjekt politik, por në përgjësie nga informacionet që i kemi, ka ngecje edhe në zhvillim ekonomik, sidomos nuk është luftue korupcioni, ka ngecje edhe negociata me Serbin, e shumë çështje tjera që është dasht kryhen për këtë mandat 4 vjeçar. E kuptoj. Ndërkohë, oferta ose propozimi i ish kryeministrit Aradinaj, pra Kosova bën asociacionin në këmbim, ecën me shpejtësi drejt antarësimit në NATO që nën kupton antarësimi në partneritetin për paqe. A është e mundur? Po, është një kërkesë drejt, legjitime, dhe që do të ndikoj dukshëm në sigurinë e Kosovës, sepse nëse ne krijojmë asociacion, çfarë është kërkuar, por duhet jemi të vëmendshëm edhe nëse krijohet ky asociacion, mos të prish sistemin e qeverisë të Kosovës, por që tjetë pa kompetenca ekzekutive, por duke ju garantuar gjithat të drejtat serbëve lokal në komunat e tyre që të menagjojnë me ato që i ka ofruar edhe plani atisarit. Prandaj, është të drejt dhe ne duhet të synojmë pa marë parasysh kush do tjetë në qeveri, kush është tani në qeveri, që të këmbehet me antarësimin NATO. Nëse Kosova antarësohet NATO, atëre ne kemi fituar sigurin edhe shtetërore, edhe teritoriale, edhe rajonale dhe jemi ofruar mjaft me faktorin ndërkombëtar, me kjo do të ndikoj shumë te për shumë që ma mos kanë frikë asë një qytetar, asë një shtetë, sepse antarësimi në NATO është thelbësor dhe jetik për shtetin si që është Kosova. Ne kuptoj. Ndërkohë, Sel, raporti progresit për Maqedoninë e Veriut, si pas jush, cilat ishin ato më pikantet, apo ato që kanë më shumë rëndësi për të ardhmen evropiane të vendit? Nga jo që dije deri tani të paktën. Progres të raportit që para një gjysmore i a ka dërzuar përfaqësuesi i Bashkimit Evropian këtu në Shkup kryeministit Maqedonas Kristian Mickovski, mbetet realizimi i ndryshimeve kushtetuese, përfshirja e bulgarëve në të dhe reforma që do të çojnë në vendosjen e sistemit të drejtësisë dhe luftimin e asaj që cilësohet si korrupsion e krim i organizuar. Por para së gjithash po nënvizoj, raporti i progresit kërkon nga Maqedonia që pa vonesa të bëj ndryshimin e kushtetutës të përfshi minoritetin e këtushëm bulgar në të, si parakusht për të zhbllokuar procesin e negociatave për aderim me të drejtat të plota në familjen evropiane.
E kuptoj. Sel, me gjitha të, po sot, sot pas dite, Kryeministri Christian Mickovski ka pasur një deklarat për këtë, dhe nga kjo deklarat kuptojt qarë që nuk është se ka në një qëllim të paktën tani për të ecur për para me këtë çështje. Po huat citoj edhe për shikuesit tan për të ditur se cili është qëndrimi realisht i autoriteteve në Shkupi, i qeverisë nacionaliste të VMRO-s. Ai ka thënë se dorëzimi i projekt amendamenteve kushtetuese në parlament para formimit të qeverisë së re në Bullgari, rikujtojmë që Bullgaria mbajti zgjedhjet e disata parlamentare të parakoshme, si pas Mickovskit do të ishte naive, kështu thot ai fjalë për fjalë, dhe një veprim i tillë i njanshëm do të nënkuptonte kërcënim të plot për integrimin evropian të shtetit, i cili si pas ti është aq i rrezikuar për shkak të aventurave si pas ti të qeverisë së mëparshme. Pra, nëse do ta përkthenim, ajo që Mickovski thot është që nuk do të ketë asnjë lëvizje para se në Sofje të krijohet qeveria e re bullgare. Por ai flet më pas në deklaratën e tij sot edhe për një lloj marrëveshje të re. Ndërkohë që dihet qëndrimi i zyrtar i Bullgarisë që nuk ka ndërmend të negociojë marrëveshje të re me Shkupin zyrtar. A do të thotë kjo që Maqedonia e Veriut me këtë qeveri që ka e ka futur vendin tashmë në një deadlock, pra në një le të themi kryqëzim të vdekur dhe nuk ka lëvizje përpara, apo jo? Në fakt në gjykimin tim kjo që sapo e citove kryeministrin Maqedonas provon se partia në pushtet përfshirtu dhe presidenten që vjen nga radhët e kësaj partie e vazhdon në atë retorikën parazgjedhore duke harruar se ka përgjegjësi shtetërore pse jo dhe kombëtare për të çuar proceset përpara. Insistimi këmbgulja e VMRO-DPMNE-s dhe e partnerit të saj në qeveri grupimit politik vlen që do thënë se gëzon mbështetjen e Prishtinës zyrtare është që ndryshimet kushtetuese të bëhen me veprim, si kurse ka thënë kryeministri, shefi diplomacisë, zëvendës kryeministri e ministri për integrime, me veprim të prolonguar, që përkthyer shkurt e shqip, dhe thotë të bëhet ndryshimi kushtetutës, por ato a i të hynë në fuqi pas e kësaj që, sa po e citove dhe ti, që kur Shkupi e Sofja zyrtare të merreshin vesh që nga Shkupi zyrtar kërkohet që Sofja të pranoj të zëtohet se më nuk do të ketë kërkesa shtese që mund të cënojnë në mëtojza të rizikojnë identitetin kombëtar e gjuhësor të Maqedonësve. Gjë që është përjashtuar kategorikisht nga Sofja zyrtare, madje edhe nga Bruxelli, është lënë të kuptohet se ndryshimi i kushtetutës më nuk është... Nuk mund të rinegociohen, Sel, le t'ja vëmë emrin, nuk mund të rinegociohen, ato janë marrëveshje edhe të pranuara, ndërkombëtarisht nuk mund të rinegociohen prapë, përsëri. Pikrisht kjo dhe kjo që po bën qeveria në Shkup për të ndërlidhur me atë që e tha zoti Lekaj, i ngjason debatit, polemikave pas atyre bisedimeve, marrëveshjeve të Bruxellit e Ohrit mes Kosovës dhe Serbisë, po. Serbe e kryeministrit të Kosovës. Po. Ndërkohë, zoti Lekaj, ti rikthemi edhe një herë asaj që po ndodh në Prishtinë. Fushata zgjedhore zyrtarisht duhet të filloj në fillim të dhjetorit. Pra, kemi ende ko, le temi, kemi një muaj ndoshta pak ditë. Në fakt, a vendimet e qeverisë kurti, përfshi dhe atë për një rritje krejt minimale të pagave, bëhen pikërisht tani. Si pas ligjeve, edhe në Kosovë, nuk lejohet që ndjes të ketë vendimet të tila, pra të shfrytëzohet shteti, struktura shtetërore, për të bërë fushatë zgjedhore, sepse po konsiderohet gjerësisht që kjo është pjesë e fushatës zgjedhore. Le të themi, në thonjza një lloj blerje e votave të qytetarve. Mendoni që do të vazhdohet nga qeveria kurti që të ndërmeren veprimet të tila, ndërkohë që opozita nuk është se ka shumë gjëra në dorë për të bërë,
apo jo? Dhe ajo që është më kryesorja, mendoni që qytetarve, për ta thënë thjesht, do t'ju prishet mendja nga vendimet të tilla që merren pikërisht tani? Sa i përket vendimet fundit të qeverisë Kurti, mendoj që ma tepër janë elektorale, si që fat ju sakt për ta blerë votën, sepse në pyte janë 80.000 shërbys civil, dhe nëse ai premton rritjet pagës, dhe duke filluar nga 1 janari, mendoj që është mashtrim i lojt vetë, sepse për të rritur pagat, spari duhet të miratohet ligji për buxhet, e sidomos nëse rritet koeficienti, duhet saksisht të amandamentohet ligji për paga. Nëse këto nuk janë bërë paraprakisht, atërë mendoj që ma tepër këtu i vije era që të fitoj vota, por mendoj që shërbysit civil në Kosovë, e sidomos edhe qytetarët, janë ngopur me mashtrimet 4 vjeçare të kryeministrit Kurti, dhe në këtë relacion mendoj që është puro vendim elektoral dhe për të blerë votën e shërbysve civil. Por ja që mendoj që gjithë kanë filluar të mendojnë ndryshe dhe ma vetëvendosja nuk do të ketë atë luksin që e ka pas para 4 vjetëve për të mashtruar qytetarët, për të premtuar shumë gjera që as 10% nuk i ka implementuar dhe nuk e dije se me çfarë moto do të del në fushat, sepse për 4 vite nuk kemi bë pa as gjithë mirë, mundohem edhe si qytetarët të jem i sak, por më besoni kom pas dëshirë që të flasë ndryshe për qeverinë e Kosovës, për kryeministrin që është i gjithëve, por ja që me keqardhje duhet ta them që ka dështuar në çdo aspekt. E kuptoj, zoti Lekaj, ka pasur dhe vazhdojnë të bëhen sondazhe ndryshme dhe është normale sepse jemi në prag të fillimit të fushatës zgjedhore që në fakt ka filluar, siç e tham. Dhe sondazhet në fakt japin shifra të ndryshme për rëndjen e vetëvendosjes, por ajo që është në parim në të gjitha sondazhet që kemi parë deri tani, vetëvendosja ka rënje. Pra ky është thelbi i këtyre sondazheve. Sigurisht është vota i qytetarit ajo që vendos, por ne këto sondazhet kemi tani dhe me këto mund të bazohemi për të analizuar situatën. Mendoni që do të bjerë zoti Kurti dhe partia e tij deri në 30%? A janë, mendoni që janë të sakta këto sondazhe që po dalin? Vetëm leja ta them që në zgjedhjet e ardhshme ka shumë gjasa që mbështetja për vetëvendosje të bjerë në 30%. Duke pasur parasysh citatën e tanishme dhe veprimet e kësaj qeverie, pak nasin dhe rritje, në rritje ndaj qeverisë Kurtit, shumë faktor ndikojnë në këtë skenar. Mund të them se si nga politika që kanë përqarë marrëdhëniet me partnerët ndërkombëtar, sfidat në sektorin e energjisë, sfidat në sektorin e ekonomisë dhe përgjësi edhe në korrupsion që dihet më tani në KEK dhe në gjithë qeverinë dhe administratën shtetërore. Prandaj, nëse bazohemi në këtë, mendoj që vetëvendosje ka pas një mbështetje të madhe para 4 viteve gjatë fushatës fundit, por ma nuk do ta ketë atë forcë, atë mbështetje, sepse mund them që vetëm për përmendni disa premtime që nuk i ka realizuar, nëse e marrim më thjesht në 160 serdhe, do thot i ka realizuar vetëm 4. Nëse ka premtuar 4.000 shtepi për çiftet që kanë që martohen, nuk e ka realizuar asnjë. Nëse i marrim më thjesht në 4 shtepi për pleqet, asnjë nuk e ka bërë. Nëse i marrim, do thot shumë sigurimet shëndetësore që i ka premtuar e shumë gjëra tjera, prandaj ka dështuar edhe në aspektin e mbrenshëm,
edhe në dialog dhe nuk dije me çka duhet të mbahet mend nga qytetarët kjo. Ndoshta që Kosova vazhdon të jetë nën sanksione, zoti Lekaj. Ndoshta që Kosova vazhdon të jetë nën sanksione. E thatë me të drejtë që ata që me keqardhje mund ta them, nga miqët tanë që kanë ndihmuar ta krijojmë shtetin, ta ndërtojmë shtetin, të investojmë Kosovë, sot i kemë masa mbler prej 300 milion euro. Dhe kjo ka ndikuar dukshëm në zhvillimin e Kosovës, e sidomos i ka ata. E qartë. Ndërkohë, me sa duket kam edhe një problem interneti me zotin Lekaj, po, e falenderoj zotin Lekaj që ishte me ne sot, ndërkohë,